Me iniciativë të Lazim Destanit dhe kryesisë së klubit futbolistik Shkëndija është vendosur që të gjitha të ardhurat nga shitje e biletave në ndeshjen e Xhiros së parë të sezonit të ri në LPFM ndërmjet Shkëndijës dhe Sileksit të destinohen për ndihmë emergjente të familjeve të goditura nga vërshimet në rajonin e Shkupit. Me këtë rast informohen të gjithë tifozët, sportdashësit dhe bamirësit, që përmes pjesëmarrjes së më masovike në ndeshjen e parë të sezonit të ri të hënë në stadiumin e qytetit në Tetovë, të kontribuojnë dhe solidarizohen me vëllezërit tanë nga rajoni i Shkupit, me tekst të veçantë në Asambek, ku pasojat nga përmbytjet janë më të mëdha. Informata për efektin arritur do të jenë transparente edhe pse solidariteti nuk ka çmim material. Ju falemenderojmë paraprakisht për solidarizimin dhe mbështetjen ndaj iniciativës tonë. Ndeshja Shkëndija-Sileksi luhet sot në stadiumin e qytetit në Tetovë, me fillim në orën 17:30. Nga ana tjetër, edhe ballistët i bashkohen aksionit humanitar të nisur nga Lazim Destani dhe klubi futbolistik Shkëndija për familje shqiptare të prekura nga vërshimet. Ju lajmërojmë se hyrja te tribune e ballistëve për ndeshjen e nesërme do të jetë me bileta dhe e njëjta do të kushtojë 50 denar, ndërsa të hollat e mbledhura do t'ju dhurohen familjeve shqiptare të prekura nga vërshimet. Apelojmë për pjesëmarrje masovike në ndeshjen e nesërme kundër Sileksit. Gjithashtu, ju njoftojmë se duke filluar nga nesër dhe ditët në vijim, ballistët do të fillojnë shitjen e rekuizitave personale të tifo grupit ballistët dhe të hollat e mbledhura nga kjo nismë do të destinohen familjeve shqiptare të prekura nga përmbytjet. Të ndihmojmë familje shqiptare në nevojë, thonë në njoftim tifozët e klubit të Shkëndijës ballistët.